Mirë mëngjesi mish, sot kemi disa ushtrime barku, unë I nisa pak para, por që do I fillojmë prapë nga fillimi. Do bëjmë pak zgjatje të muskujve të barkut dhe një nxemje të shkurtër dhe bëhemi gati të fillojmë. Kemi bërë dhe herë të tjera nxemje për barkun, bëjmë pak zgjatje para, mbushim me frymë, zgjatemi mbrapa, Zgjatemi pak nga e majta. E djathta. Tani do ngrohem dhe pak mesin, sepse të dyja punojnë me njëra tjetrën, kështu që është mirë t'i kemi të ngrohura. Si që jemi këtu, zgjatemi lartë. 3, 2, start. 1, 2, 3. Ngrem këmbët mbrapa dhe I kemi gjithë kohës të kontraktuar, gjithashtu dhe mesin dhe vitët dhe shpina. Jepi. 4. 5. 6. Qëndrojmë pak lartë. 7. Ulemi me kujdes. 8. 9. 10. Qëndro. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9, ok, qëtëso. Mbushim pak me frym dhe kalim të kushtrimi tjetër. Si që jemi këtu, duart mbrapa, zgjatemi lartë. 1, 2, 3, 4, kurcohemi, e nxjerrim frymën. 5, 6, 7, 8, 9, ok, zgjatemi pak lartë, mbushem me frymë, zgjatemi mbrapa, ok, në që se ndjeni gati dhe jeni gojatë ngrohur, mund të fillojmë, që se nuk ndjeni akoma të ngrohur mirë, mund t'i përsërisni edhe dy herë të tjera ushtrimet. Unë po kaloj tek ushtrimi I radhës. Atëherë, siç jemi këtu, këmbët do I mbajmë në 10 gradë, duart I shtrim mbrapa, dhe I prekim këtu mbrapa me njëra tjetrën. Jepi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pulso pak para 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Qetëso, mbushemi me frym, do demonstroj dhe ushtrimin tjetër dhe të dyja këto do I kombinojmë me njëra tjetërën. Ok, tani është njëra tjetëra. 1, 2, 3, 4, 5, shumë mirë, 6, 7, 8, nxire frymën, ok, qetëso, mbushu me frymë, këto ushtrime do I bëjmë për 5 minuta, 30 sekonda punë, 20 pushim, duke I kombinuar bashkë. Pa pushim njëra pas tjetërës, mbarëm me të parën, dhe I kalëm të e dyta për 30 sekonda, pasaj bëm 20 sekonda pushim. Okej, kalëm të kushtrimi radhës tani. Kjo është pak më ndërlikuar. Këmbaj djathë është mbledhur, tjetëra është shtrirë, edhe e tërheqim lartë, prekim e mbryllë gjurin. Jepi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, bushu pak me frym, bëmi gati, kalim të këmba tjetër. Jepi. 1, 2, 3, 4, 5,
6 7 8 9 10. Okej, qetësohemi. Të ushtrim ne do e bëjmë 4 herë me nga 40 sekonda punë edhe 20 pushim. Mbushim me frym edhe kalojmë tek ushtrimi fundit që do bëjmë. Është plank, të cilin do e bëjmë 3 deri në 4 herë me 40 sekonda deri në 1 minutë punë. Atëherë plankun e kemi bërë dhe herët e tjera. Vendosim brylat drejt, koka gjithashtu është drejt, mesin e nfusim brenda, qëndron drejt, atë është jo këtu, në këtë formë, dhe trish drejt komplet. Okej. Mundohemi të qëndrojmë më shumë se 30 deri në 40 sekonda. Kush është më mirë, mund ta bëjë edhe 1 minutë. Okej. Qetësohemi. Mbushim me frymë. Këto ishin ushtrimet e sotme. Unë do kaloj pak në stretch. Kështu që bashkë, jemi herën tjetër dhe nga unë Sona, miru pafshim.